Zonja Kasmi, në fakt nuk është hera e parë që kryeministri Rama, por jo vetëm, por dhe ish kryeministri Sali Berisha vazhdojnë të shigjetojnë, të atakojnë sistemin e drejtësisë, gjyqtarët e korruptuar, prokurorët, megjithse gjithë ky sistem tashmë është po i nështrohet një procesi pastrimi, sikurse është vetingu. Në këndvështrimin tuaj, sa problem ose sa e kanë njollosur shoqërinë duke referuar këtu jo vetëm ndërtimeve pa leje, por edhe një sër çështje të cilat janë përmendur gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. Pra le themi, a janë ata problemi kryesor? Unë do të thosha në fakt se politika në momentin që shteron në hurime dhe në energji, i referohet gjithmonë aksioneve kundër apo presioneve kundër pushteteve të tjera. Dhe këtu e kam fjalën jo vetëm për drejtësinë, pra bën presion dhe shantazhe kundër pushtetit të tretë siç është gjyqësori, por edhe në raste të veçanta kundër medias. Në fakt, nga pikpamja juridike, si ekspertes së drejtës do doja që të thoja në fakt që pushtetuta jonë ka parashikuar në mënyrë eksplicite mundësi për të mbrojtur drejtësia kundër presioneve, shpitjeve, fyrjeve apo shantazheve. Madje, vëndi ynë, si vend antar i Konventës Europiane dhe drejtave njëriut dhe i detyrushëm për të zbatuar dhe jurisprudencën e Gjukatës Europiane drejtave njëriut, pra Gjukatës e Strasburgut, i ka vënë një detyrim të padiskutueshëm vetes së vetë, pra që në momentin e antarësimit, që duhet të zbatoj që në raste që ka një lloj përplasje ndërmjet politikës, pra pushtetit ekzekutiv dhe në këtë rast kryeministrit, ndaj gjyqësorit, gjithmonë ka përparësi dhe prevalon gjyqësori. Me të në fakt, unë dëgjova sot deklaratën dhe nuk është deklaratë e parë, janë deklarata të shumta. Kjo është një deklaratë për ish-zvërtetës që përplas ka dhe kundërthënje në veten e vetë. Nëse ne do të jemi të vëmendshëm përpara një jave, nëse do të kryeministri i sotëm do të donte të krahasonte, le të themi, gjyqësorin me policinë e shtetit, vetëm një javë më përpara pati një sulm dhe kërkesë për dorëheqje të ish drejtorit të policisë së shtetit, pra Gledis Nana. Që do të thotë që në këtë aspekt vetë kundërthënjet kuptojnë që kjo nuk është një atakim që i duhet shoqërisë tonë për të ecur përpara, nuk është një atakim që i duhet gjyqësorit dhe më së shumti nuk është një atakim që i duhet investitorëve, sepse aty marrin frymë ana ekonomike. Ajo që doja të thoja në fakt është që nuk është rasti i parë i atakimit apo diskutimit ndaj gjyqësorit në mënyra të ndryshme apo në nuanca të ndryshme. Të gjitha këto sulme vijnë vetëm në momentin që politika thahet. Pra politika nuk ka më shtyrë. Si, zonja, po, përveç kësaj, pra a është kjo politikë e cila ka prodhuar, ka ndërtuar këtë sistem drejtësie me këta gjyqtarë dhe prokuror të korruptuar sikurse ajo vetë i cilëson? Po, është politika e vetë e cila ka vënë ligjet në zbatim, në fakt, ose ndërton mekanizmat ligjor. Dhe prej shumë kohësh, ndoshta që nga 2016-a, ne kemi dëgjuar që reforma në drejtësi, po presim që të zbatohet. Ama, populli ka qenë shumë i duruar, duke i dhënë madje dhe aktorët e drejtësisë që punojnë çdo ditë me do të thotë vështirësitë dhe sfidat që ka krijuar kjo reformë në drejtësi, ka pritur me durim dhe po punon me durim në mënyrë që kjo reformë të sjell rezultate dhe pasojë të shumë dëshiruara apo të premtuara nga kjo politikë. Tashmë pikërisht kjo politikë është ajo që atakon, apo kjo majorancë është ajo që atakon pikërisht reformën drejtësie të cilën e ndërtoi vetë. Në fakt është një nga elementët që mund të shkojnë drejt vendeve të cilat mund të shkojnë në diktaturë, apo vende të cilat mund të shkojnë në një regres zhvillimi, të gjitha vende të cilat në pikë të pari atakojnë apo sulmojnë, do të thosha unë, pushtetin gjyqësor, duke përfshirë prokurorët, duke përfshirë gjyqësorin, gjyqtarët, apo cilindo mekanizëm që mund të jetë lizbatues në vendin tonë. Dhe një prej organeve më të atakuar është edhe SPAK, i cili është pjesë, është produkti drejtësisë së re, por që sipas politikës, kryesisht asaj opozitare, nuk po funksionon ashtu siç duhet. Pasi nuk po çon në vend, le themi nuk po ndjek linjën e pandëshkueshmërisë. Pra,
persona, zyrtar të lartë, të inkriminuar, të vjen për para drejtësisë. Përse sërish vazhdimisht SPAK është i shenjestruar, zonja Kasmi? Dhe si e shihni punën e këti organi deri më tani? Unë do të thoja në fakt që SPAK është sigurisht një strukturë e cila është e krijuar, në fakt ka krijuar edhe një lloj eksperiencë. Do të thosha dhe i është dhënë koha e duhur, ndoshta për të tërë këto vite pra, që të provoj rezultate konkrete. Ka pasur të tërë mbështetjen, do thosha unë, të ndërkombëtarve, por nuk e kanë vënë re në mbështetjen e politikanëve. Që do të thotë që në qoftë se SPAK-u do të kishte vënë në lëvizje dosjet e nxehta, atëherë në vizionin tim perceptimi i korrupsionit, që është shumë i lartë në popull, është shumë i lartë në raportet e ndërkombëtarve, është shumë i lartë në ndjeshmërinë e përditshme, do të ishte të paktën në përputhje apo e balancuar me rezultatet që dalin nga elementët apo dosjet e SPAK-ut. Pra, në qoftë se ne do të kishim një punë të suksesshme të SPAK-ut, për atë për cilët është krijuar dhe për atë të cilët pati gjithë besimin ton deri në pritjen pra që të funksiononte siç duhet, do të ishte rezultatet dosjeve të tyre pra për më për të bërë suksesshme puna e SPAK, zonja Kasmi, dhe sa besoni se politika ka ndryhyer në punën e SPAK deri tani? Po, unë besoj që po, politika ka mundësin, do të thosha politika, por jo vetëm politika, por edhe pushteti ekzekutiv, sepse bëhet fjalë për SPAK-u ka pra në hetim struktura të posaçme, por ka edhe në hetim target group të posaçëm, që do të thotë subjektet janë të posaçme. Dhe në këtë kuadër, subjektet patjetër mund të jenë, nëse do të kishte një frym bashkëpunimi, për të sjell pra në përfundim dosjet hetimore të SPAK-ut, një prym tërësore të gjithë halkave zinxhirit të organeve administratës publike, atëherë çdo lloj subjekti që do të ishte pjesë e hetimit të posaçëm të SPAK-ut, do të ishte i pamundur për të frenuar apo për të shmangur hetimin e plotë dhe të gjithanshëm, ndoshta dhe proaktiv të organeve të SPAK-ut, pra të SPAK-ut në vetvete. Kjo do të thotë që fryma e tillë e administratës publike nuk është në uniston. Dhe për këtë arsye subjektet e kanë shumë të do të thosha të lehtë që t'i shmangen apo të krijojnë zvaritjet e tyre apo të krijojnë pengesat dhe sfida në mënyrë që SPAK-u në rezultat të popullimtar të mos ketë prodhuar hetimin apo të mos ketë prodhuar eksaktësisht rezultatin e dosjeve konkrete për të çuar ato element korruptiv përpara drejtësisë. Kjo do të thotë që nëse ne kemi një perceptim shumë të lartë, pra dhe në kjo del jo nga ndjeshmëria individuale, por nga ndjeshmëria e ngritur edhe në sondazha për raporte ndërkombëtare, në qoftë se ne kemi një perceptim shumë të lartë për korrupsionin në këtë vend, atëherë ky perceptim do të zbërthehej dhe do të shtrohej pikërisht në rezultatin e SPAK-ut. Pra në qoftë se ne kemi 70% në perceptim mbi korrupsion, 70% në fakt do të ishte vrastare, do thosha do të ishte shumë e lartë. Pra, atyre gati 70% e dosjeve të SPAK-ut duhet kishin mbaruar tashmë dhe duhet të kishim rreth 70% të organeve të administratës publike apo të titullarëve të akuzuar qoftë nga opozita, qoftë nga elementë të tjerë, qoftë nga qytetarë të thjeshtë, do t'i kishim përpara organeve të drejtësisë. Por kjo gjë nuk ka ndodhur dhe është e qartë që pryma në tërësi e organit administrative e këtij pushteti ekzekutiv nuk është për të ndihmuar drejtësinë, por përkundrazi është për ta penguar dhe për ta shmangur dhe për ta vonuar sa më shumë atë. Dhe në fakt procesi i vettingut u krijua posaçërisht për të pastruar sistemin e drejtësisë, për të larguar gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. Në fakt procesi po vazhdon prej gati 5 vitesh, që prej vitit 2016 në mos gaboj, kanë kaluar në sitën e këtij vettingu shumë gjyqtarë dhe prokuror, ajsa le themi e ka lënë në ngërç deri më tani sistemin e drejtësisë, po të kemi parasysh numrin e gjykatave, të cilat janë një sër gjykatash të cilat janë pa gjyqtar, ajsa po kërkohet edhe një reformë e re gjyqësore, zonja Kasmi. E shihni të suksesshëm deri më tani këtë proces dhe si mund të ishte bërë ndryshe që të mos kishte këtë rezultat? Unë kam qenë skeptike në fakt që në fillim, që në kryet e herës në momentin kur ka filluar reforma në drejtësi dhe skeptike ngela, por ky skepticizëm në fakt më shkëtyr edhe në realitet, sepse duhet të shikojmë pak realitetin me sy.
Sfida tani që po kalon reforma në drejtësia, po organet e vettingut me gjyqësorin nuk është vetëm stasiore, pra sa numra gjyqtarësh kanë shkuar në shtëpi dhe sa vende bosh ka. Dhe ky është një element stasior. Ajo që unë i druaj, le të themi edhe për një dekadë apo dy dekada të ardhshme, mund të jetë një do thosha në parashikim jo shumë pozitiv, por ndoshta mund të jetë shumë realist. Që ajo që unë shikoj për dy dekada të ardhme do të jetë çështja cilësore e organeve të drejtësisë. Kjo do të thotë që unë kam parë standarde të vettingut apo të vendimeve të KPK dhe të KPA-s të ndryshme nga një gjyqtar në gjyqtarin tjetër dhe ndërkohë po këto standarde. Nuk jeni optimiste për një drejtësi të suksesshme edhe nga këta gjyqtarë të cilët e kanë kaluar këtë procesin e vettingut? Jam dhe nuk jam, jo në aspektin individual, sepse në aspektin individual pak element mund të njoh, pak persona që tashmë le të themi po kalojnë shkollën e magjistraturës dhe po emrohen apo janë emëruar këto dy vitet e fundit. Pak nga ato dhe unë nuk mund ta përgjigjsoj, do të thosha këndvështrimin tim. Por unë kam arritur në këtë opinion, do të thosha jo optimist, pikërisht për arsyen se nga pikpamja cilësore, një jurist i mirë, është i pamundur që të ketë, pra të ketë ezauruar të gjithë parimet e së drejtës, të gjithë jurisprudencën ndërkombëtare dhe të gjithë, pra do të thosha korpusin ligjor ka ndryshuar kaq shumë, duke pasur parasysh dhe praktikën administrative të krijuar ndër vite. Dhe e kam fjalën këtu për të gjithë inventarin dhe të gjithë historikun e legjislacionit të shqiptar, por njëkohësisht edhe të vendimeve të gjykatave shqiptare, qoftë ato të gjykatës së lartë, qoftë ato të gjykatës kushtetuese. Kjo do të thotë që një individ, sikur e le të themi që brillant të ishte ky individ, apo me një integritet shumë të lartë, do ta ketë fare të pamundur të ezauroj të gjithë korpusin e ligjeve në momentin që del dhe jep drejtësinë. Në këtë kontekst, ne dimë që çështjet e integritetit janë një çështje të cilat evolohen me zhvillimin e njeriu. Pra, nuk lindin me të, por krijohen në të ardhmen. Dhe që të krijohen, këtu nuk duhet të ndikohen nga ignoranca legjislative. Ignoranca e kam fjalën në kuptimin që nuk arrin dot që të ezauroj të gjithë korpusin legjislativ. Prandaj, një gjyqtar i arshëm do të bëhet pak më i prekshëm drejt korrupsionit se sa një gjyqtar i cili do të thosha e di fare mirë nëse do të dojë të korruptohet për një çështje që e zotëron. Nëse nuk do të dojë të korruptohet, ky është element i integritetit. Por një person që nuk e ka shumë të qartë, pra do të thosha në cilën anë qëndron kjo legjislacion, pra nuk mbështetet shumë në njohurinë e tij, atëherë ai është një individ me integritet të brisht dhe çfarëdo lloj gjëje që të bëjmë ne, mekanizma sa do para të hidhen, për mendimin tim pikpamja cilësore do të jetë një sfidë e ardhshme. Ja, qartë, zonja Kasmi, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit dhe juve dhe punë të mbar. Gjithashtu.